Një ditë më parë, kreu I Selisë Blu të qytetit bregdetar Ferdinand Xhaferaj gjatë një konference për typ ka komentuar lëvizjet e fundit politike të Partisë Socialiste. Ai është ndalur edhe te përgjegjësia që ishte ngarkuar në këtë fushatë zgjedhore administratorit të OSHE-s Adrian Çela. Kësimit e Çela I aferave të rënda të korrupsionit dhe në bashkëpunim me krimin organizuar dëshmon dëshpërimin dhe braktisjen që I është bërë Edi Ramës, u shpreh kryedemokrati Durrësak. Çelës I fillojnë dosjet e korrupsionit që nga 2010-ta kur ishte nën kryetar bashkie e vazhdojnë tek OSHE-ja. Kthimi tek Çela I aferave të rënda të korrupsionit bashkë me krimin organizuar dhe në bashkëpunim me krimin organizuar dëshmon dëshpërimin dhe braktisjen që është bërë Edi Ramës. Sot këta janë një qetë e vogël dhe e pashpresë, sepse e kanë grabitur, e kanë rënuar dhe e dëshpëruar këtë qytet dhe gjithë Shqipërinë. Sot Rama ka kundër socialist, demokrat dhe qytetar. Adreneti është drejtuar zotit Çela për të zbardhur qëndrimin e tij mbi akuzat e ngritura nga Partia Demokratike Durrës. Në një komunikim telefonik, administratori I OSHE-s bëri me dije se: Unë nuk kam qenë asnjëherë personën e tim dhe nuk kam asnjë dosje të hapur në prokurori, duke vazhduar se unë nuk merrem akuzat e Partisë Demokratike. Kam qenë pjesë e çdo fushate zgjedhore të Partisë Socialiste. Detyra ime nuk është të drejtoj, pasi drejtues politik në Durrës aktualisht është kryetari I Partisë Socialiste Edi Rama. Unë vazhdoj të kryej punën time. Përsa I përket fushatës zgjedhore në Durrës, aktualisht unë jam koordinatori I saj, ka deklaruar për Adrianet Adrian Çela.